Të vjen turp me çfarë muhabeti mundosh me diskutu. Po nuk kishit për Po të vjen turp tu e lava. Ti lidere, ti e pastër. Kemi prej ty për me po, la frigoriferin. Po për zotin po. A të vjen turp. Se unë nuk e di sa muhabete bën. Ti padrejtësisht i gjë të muhabete bën. Të vjen era. Degradimi të vjen era, o Brikena. Mundosh me nxjerr, jeni mundu me nxjerr jashtë Brikenën tëna mënyra. Po jo më i Jo ke pëlqim për femra, jo si anej, jo ti knej, jo gishta, jo, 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 këto, e dashur, mu nuk nxjerr keq, e dashur. Ti, sa do që mundosh, ti dhe Juela, me nxjerr keq, Po qa ka keq. Vjen shumë keq. Po për atë zot nuk është ka pas njëna as tjetra me pas të njëjta. Ndryshe, tentojnë në një Ke thënë unë s'di me gatu, s'di me bo pasta, s'di me sku salsiqe, s'di me sku Se shife Po qa ke çdo bo gjë ti për nëpër shumë i kamera, Brikena, dhe dashur, ti shife vezë çdo gjë nëpër pasta, kamera. e salsiqe s'ke skuq. Tani e nise luftën, Se të vjen era Juela. Se krahasosh. Ha, pastaj fol. Jo, alla, alla, edhe Se ta fol. Ha, krahasosh. pastaj fol. Ti krahasosh, Moj, nuk më le me hangër, moj, nuk më le me hangër. Jo, moj zemra ime, merre se pjatën pastaj e nëse nuk ta kthej thu. Merre pjatën e largo. Nuk ke argumente të debatosh me mua. Gropën, E jo, dashur, Moj Briken, çfarë i thuhet tjetrës të vjen O, e era? dashur, ti jam Po, bet kot. vetes gropa. Dhe ti munosh me ull një Jo, femër po e di tjetër. çfarë tham, Normal ka- që ka më vjen fytyrë, fytyrë ku e ku i ka marrë fytyrë? E, Dhe shi kur si e më shtron. tim pështyn fytyrë. Po jo, më je di sa nuk i kanë shku, më je di.